Ministri i Financave nuk pati guximin ta deklaronte këtë gjë në Tiranë. Ai zgjodhi Washingtonin sepse kryeministri dhe ministrat e tij i kishin garantuar shqiptarët në Tiranë se çmimi i energjisë nuk do të rritej. Shqiptarët morën sigurinë e plotë nga Rama se energjia nuk do të preket. Shqiptarët madje morën premtimin nga Rama përpara zgjedhjeve se çmimi i energjisë do të ulej ndjeshëm. Sot, pas një viti qeverisjeje, rilindësit bën pikërisht të kundërtën, rritën çmimin e energjisë elektrike. Opozita e ka paralajmëruar prej kohësh këtë skenar. E kemi paralajmëruar ku kemi denoncuar mega skandalin e aferës Qez, ku qeveria Rama fali 500 milion euro faturat papaguara, madje i dhuroi kompanisë Qez edhe 95 milion euro tjera, pa llogaritur këtu faktin se qeveria u qitur nga 3 miliard dollar dëme që kompania Qez i ka shkaktuar shtetit shqiptar. Fakti është se Rama në opozit premtoi ulje të çmimit të energjisë, ndërsa sot, pasi i ka falur Qezit 600 milion euro, u afaturon këtë gjë familjeve shqiptare, e veçanërisht familjeve të varfra dhe shtresave në nevojë.